Bye.
të shira zjarta Të pintura jetën Shumë gjyra në gjyra Me plot të shuri Venin ton të doshur Vesh për ju fëmi Së hige shi Ylberin gjyra në gjyra Qeli i kaltër Osa bukuri Vesa ëmbël Buzë që shdo tyra Vendu uni bukur Por si ku flori
个 spark， 爱人奔跳 fort， 这小熊这次Alman, sa muj i Covid-i? 12. Cëllat janë ato? Janar, shkort, mars, prill, mars, qershor, korrek. Gërë, shtator, tetor, nëntor, vjetor. Bravo. Përshëndetje, unë jam Ajla Marina, këtu janë stin të vitet. Pravera, vera, vjeshta dhe dimre. Janar, shkort, mars, prill, maj, qershor, korrek, gosht, shtator, tetor, nëntor, vjetor. Një, dy, tre, katër, pesë, gjashtë, shtatë, ditë, nëntë, ditë, nëntë, ditë, shtatë, gjashtë, pesë, katër, tre, dy, një, gjashtë. Thank you.
bit, jam qa brati vjet.